Andaj duhet për masën dhe për popullsinë që miti amerikan është diçka që ra. Pra se njerëz dek ne, duke qenë më pasionant, mendonin në fakt to ndodhin nëpër superfuqitë mëdha. Por nuk ka ndodhur që ti blende një vend si Shqipëria. Ka mundi këtë bërë KGB edhe një herë. Ra miti sepse shikoni, vetë logjikisht ne jetojmë në Shqipëri. Kur Shqipëria e njohur për masat të mëdha droge në Shqipëri, asnjë nga ndërkombëtarët nuk e prononcua për atë. Asi nuk e pronësua. Nëse në kohën e dikushme, kur ishte pra PD-ja në pushtet, kishte probleme, sepse problemi i drogës është problem ndërkombëtar. Kishte një fshat i vogël që ishte problematik. Sot, jo vetëm sot, por ka vite që Shqipëria është në krizë të madhe të narkotrafik. Kur ministri i rëndësishëm burgoset dhe futet pikërisht për këtë akt akuzë. Dhe mbështetej nga kryeministri aktual. Dhe prap asnjë fjalë ndërkombëtarëve në lidhje me krizën e drogës, me problemin e madh që ka Shqipëria me drogën. Atëherë kjo ka treguar që jo vetëm un dyshoj dhe shkoj më larg që mund të ketë dhe persona të tjerë hetime të tregojnë që qeveria dhe vendi joni vogël i cili do hyjë në Guinness për këto çuditëra mund të ketë bler dhe në botë për të mbajtur dhe për të siguruar pushtetin e tij. Këto i duheshin Ramës sepse Rama nuk prodhon në politikë në Shqipëri. Ai e blen pushtetin, e blen në Shqipëri, e blen në ndërkombëtarët. Por me që në të gjithë edhe të vetë ne demokratët ekzistonte një tezë që ata mbështesin ndërkombëtarët, kjo tezë ra. Pra kjo ishte e bler. Dhe politikisht ai ka shiko, mua nuk më intereson shumë se ngelëm Rama Rama, mua më intereson që këtu është shkatruar vendi dhe interesat e Shqipërisë. Pra Shqipëria sot ka hyrë si një film James Bond thriller që ka hyrë në nivelet e larta të blerjes së rekrutimit të shefave të kundërzbulimit të FBI. Keni jetuar, keni shërbyer si diplomat në Berlin. Kthehemi pak në Berlin sepse Rama është Rama. Po. Vetëm si një korruptuar mund të blej orë qeverisje. Po. Kjo nuk është lajm. Lajmi ishte korruptimi apo rekrutimi i nivele më të lartë të FBI-t. Unë do ta quaj rekrutim. Ka njerëz periferik për të mos thënë ordinar në Shqipëri, sepse jo. Po flasim për